Ni hequr dorë, është arsyeja sepse vendet tjera nuk janë bashkangjitur, është arsyeja Kosova apo ndikimi i një komuniteti ndërkombëtar, dhe në çfarë mundeni me pak më shumë detaje të na sqaroni marrëdhënien me kryeministrin e Kosovës. A pajtoheni ju me politikën që kryeministri i Kosovës po e zbaton momentalisht ndaj qytetarëve serb në Kosovë. Pyetja për zotin Abazović, duke pas parasysh që shoqëria po Ballkanit Perëndimor, Ballkanit të hapur, më falni, pak është duke u ulur, pra duke a jeni ju akoma pro kësaj ide apo jo? Spari Ballkani i hapur nuk është kompania ime private. Që une hapa dhe une mbyll. Ballkani i hapur është një nisëm e përbashkët e disa vëndeve, ku unë kam pasur privilegjin të jem pjesë dhe njimi herë të kthesha, njimi herë do të ri hapja këtë iniciativ dhe të quaja Ballkani i hapur. Unë thjesht kam shprehur opinionin tim që Ballkani i hapur e ka kryer misionin e vet, por nuk e kam imaginuar, nuk e imaginoj që proceset dhe nisma tani më të konsoliduara, për shembull, apo të organizuara, do duhet të ndalojnë gjitha. Dhe përsëris, nuk është kompania ime, është një nisëm e përbashkët. Unë thjesht kam shprehur opinionin tim, por ama dhe pse kam shprehur opinionin tim në këtë moment, për një arsye shumë thjesht, sepse duke ju kundërvën Ballkanit hapur me teori konspirative alucinante, si për shembull është një plan kino-rus, kino-rus kuptimin kinez-rus, kuptimin kino-stud, jo në kuptimin kinema-rusia, apo duke thënë që këtu është i përfshirë edhe kryeministri hungares, apo duke thënë që këtu janë në lojë dhe faktorë të tjerë alien në hapësirë, në fakt nuk kanë dëmtuar thjesht atë nisëm, por kanë dëmtuar procesin e Berlinit dhe kanë ndikuar në vende të ndryshme për të krijuar hije dyshimi mbi një nisëm që, siç e kam thënë qysh ditën e parë dhe vazhdoj ta them edhe tani, ka pasur një virtyt shumë të rëndësishëm që ka vënë në jetë vendime të cilat janë marrë disa herë në mënyrë të përsëritur në procesin e Berlinit dhe asnjëherë nuk janë materializuar. Dhe po ashtu e kam thënë që kur ne kemi firmosur në samitin e kaluar në Berlin marrëveshje, ne që ishim pjesë e Ballkanit hapur, kemi bërë një firmë teatrale, sepse ne ato marrëveshje i kishim firmosur më parë. Por, për hir të përfshirës tjerëve, ne i rifirmosëm. Thënë gjitha këto, ne duhet të fokusohemi shumë fort tek procesi i Berlinit tani, jo vetëm sepse Shqipëria ka marrë përsipër që ta mikpres, dhe si mikpritës procesi i Berlinit në atë samit në Tiranë, ne nuk mund të t'i lejojmë vetes asnjë spostim vëmendje ose asnjë dyzim mendje, por dhe për një arsye tjetër, sepse kemi oportunitetin historik të futjes në proces të një plani të ri financimi nga Bashkimi Evropian për vendet e rajonit, për cilin duhet përpiqemi të gjithë bashkë. Dhe prandaj, edhe unë jam në sinkron plot me Dritanin kur ndodhin këto situatat absurde si kjo që po zhvillohet në veriun e Kosovës, pasi kjo është një kohë kur duhet jemi sa më shumë bashkë, duhet zgjerojmë sa më shumë hapësirat e veprimit, jemi të ndarë, ne jemi shumë të vegjël si tregje, jemi ekonomi shumë të vogla dhe jemi shumë më largë Bashkimit Evropian se sa të bashkuar. Ne vërtet flasim gjuhë të ndryshme, por dhe nga pyetjet, për shembull, kur janë konferenca shtypi, dëgjojnë gazetarët e këtyre vendeve, duke sigur jetojnë të gjithë në një sofër dhe hanë po ato fasule, ose po ato mish, ose po ato dardha në kuptimin simbolik. Pra të gjithë jemi pjesë të njëjtës mendësi, që do thotë që
Ky është një moment për të luftuar dhe me mendsin e vjetër, për të luftuar me fantazmat e të kaluarës, për të admiruar Oso Kukën kur na e tregojnë, po jo për të bërë tash Oso Kukën nga e para. Të futemi në përkulla dhe të blokohemi, edhe t'i kthejmë institucionet në kulla. Edhe pastaj në fund na kërkojnë që të bashkohemi në samit të këndojmë dhe këngë për Oso Kukën e ri. Ky është qëndrimi im dhe besoj që me këtë të fundit tash i dash përgjigje dhe pyetjes dytë. Falë. Apo ja dash përgjigjen pra Oso Kukën e njihni ju këtë nga Malezia apo? Sikush dikush e njeh dikush. E njihni Oso Kukën ju të Malezisë dhe Malezia apo vetëm shqiptarët? Po me siguri keni në një që quhet me emër tjetër. Keni me siguri ndonjë Oso Kukovic për shembull që është futur në kullë dhe ka luftuar me gjithë perandorit dhe në fund është vrarë heroikisht. Unë mendoj që këto janë histori për cia ne duhet jemi krenar, por ne nuk mund të jetojmë me Oso Kukën kur jemi në kohën e inteligjencës artificiale. Ne duhet jetojmë me kohën dhe aq shumë i kemi humbë kohë vetes në këtë rajon, dhe aq shumë i kemi vrapuar duke i gjimu bishtit ton, sa që të vazhdojmë të humbasim kohë kur para nesh tani ka një horizont të tërë oportunitetesh, dhe të vazhdojmë të këndojmë kullave të ngujimit, më duket e tepërt, më duket shumë e rrezikshme, dhe më duket dhe e kotë për veshtirash. Është dhe e kotë për veshtirash. Se po të ishte se do në nëzirëte në një shteg, dhe do kishim në një gjë që bota nuk do të arrinë dhe do të na jepte, hajtë se po e bënim dhe këtë sakrificë. Por të sakrifikojmë kohë, të sakrifikojmë oportunitete dhe të rrezikojmë, sakrifikojmë jetë njerëzish për historira absurde, është absolutisht e papranueshme. Shikoni Malin e Zi. Malin e Zi deri përpara pak kohë dukej sikur ishte një fuqi baruti që do shpërthente dhe do merrte me vete gjithë Ballkanin. Ja ku është sot një vend ku ka qetësi dhe ku ka një paqe të brendshme për shkak se janë sistemuar disa gjëra të cilat dukeshin sikur ishin të pasistemueshme kurrë. Dhe ndërkohë, çfarë ndodhi Malin e Zi se u sistemuan ato gjëra? Në rastin më minimumi është rritur turizmi. Një sezon turistik i jashtëzakonshëm, se ne Malin e Zi e shikojmë gjithmonë si një lokomotiv në këtë zonën tonë për zhvillimin e turizmit. Ndërkohë që po mos ishin zgjidhur ato punë, do ishim duke parë se si do këndoheshin këngët e Osos, nuk e di si e ka emrin, me siguri e keni dhe ju një Osos, edhe këto mitet ja kemi kopjuar njëri tjetrit dhe rrim zihemi kush i kujt është miti. Kemi kaq kohë që zihemi i kujt është miti, i kujt është heroi, e patu bloku një shtet i tërë atje 18 vjet se duhet t'i gjenim kush ishte babai, se mamani ja dinim Aleksandrit Madh. Po kështu është tash. Vazhdo drejtan, mos mbojt flas më shumë se po prishim edhe në një shtet tjetër. Falë në pyetja që tyre që se da të shteti më lloj vremen, emër të zgjidhur drugi kolega. Po se pa kohë për shkak të kolegëve të tjerë. Malin e Zi është antare mbi 70 iniciativa, mbi 70 iniciativa. Unë plotësisht i mendimit që duhet të marrim pjesë në ato.